Përshëndetje nderuar televizikues. Në këtë pjesë aktualiteti unë do ndalem tek reforma në drejtësi, do ndalem tek puna e vështirë për të futur në sistemin e avokatisë, për atë sakrificë, për atë që duhet të bësh, për atë performancë që duhet të ndërtosh me shumë vështirësi, për raportet e medias me avokatin, me reformën e drejtësi, por edhe çfarë ndodh me sistemin në zemër të tij, në atë ku neve në atë pjesën e padukshme. Për diskutuar për këto probleme, ka ftuar një prej avokatëve më të reja, një gazetare të mirë njohur, një zyrtare shteti serioze, me plot dinjitet, por që tani ka vendosur të sfidoj edhe shoqërinë, edhe veten e saj, por edhe profesionin e saj, duke qenë avokate. Unë kam ftuar në studio avokaten Brikena Bogdo, më se merr në studio. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Mua mbet qefi që është sa më shumë jurist të jenë gazetar, por sa më shumë gazetar të jenë jurist, aq më shëndetshme shoqëria. Ta filloja me një shprehje që e thot një miku imës me flokë të bardha nga ato juristët e vjetër, i cili thot është një profesion i lehtë për të mësuar, por shumë i vështirë për të ushtruar. Pse? Sepse kërkon integritet, kërkon ndershmëri, kërkon sedër profesionale, e cila sot për sot në ambientin politik shqiptar duket pak tepër idealistike. Por një gjë e tillë ka ekzistuar në rrafshin e kësaj Shqipërie që sot duket krejt e politizuar, krejt e korruptuar. Ka qenë dikur që ka ngritur një sistem, për shembull në kohën e Zogut, ishte një sistem drejtësie të ndershëm, të pa korruptuar, dhe Zogu arriti ta ngrejë në një periudhë kohore mjaft të shkurtër, brenda 15 vjet. Por duke kopjuar 100% kodin penal italian. Këtë bëri. Këtë doja të kapja, që ai në mënyrë motamo imitoi një kod. E mori atë kod dhe implementoi në mënyrë perfekte. Dhe një gjë shumë e rëndësishme që mund doja ta prekja. Në atë periudhë nuk ishte parti politike, mbase duket pak si jo e rastësishme, por si duket kishte vlerën e saj që partitë politike nuk fusnin hundët në sistemin e drejtësisë. Duke e krijuar, ai lehtësisht krijoi një sistem të fuqishëm, të pa korruptuar dhe të pa ndikuar nga politikat. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Do të thënë, kur duan që të bëjnë një sistem të pa korruptuar dhe të ndershëm, kjo realizohet. Napoleoni i famshëm krijoi në një periudhë të kohës së tij, krijoi lidhje shumë të rëndësishme me disa juristë. Dhe pyetën që përse ti ke këtë lidhje kaq të rëndësishme me këta juristë? Tha, unë mund të fitoj shumë ndeshje, mund të fitoj shumë luftra, shumë beteja, por sikur vetëm njërin të humbas, unë do quhemi dështuar, kjo do më kryqëzoj. Por nëse unë krijoj kodet e mia, kjo mua do më përjetësoj. Dhe faktikisht ne e njohim dhe e dim shumë mirë që kodet e famshme të Napoleonit e përjetësuan jo vetëm Napoleonin, natyrën e shtetit, por krijuan forcën e shtetit francez. Franca u krijua mbi një bazë të shteti ligjor dhe kjo është forca e Francës. Dhe Gjermania, këtë ka forcën e saj. Sot kemi një Europë të gjermanizuar. Në dy shtylla u mbështet Gjermania, mbi filozofinë dhe mbi drejtësinë. Sot sistemi gjerman i drejtësisë është nga sistemet më të fuqishme, do të krahas Amerikës, Anglisë, të cilët kanë drejta anglosaksone është absolute. Kanë sistem tjetër, ata kanë pjesëmarrjen në Amerikë, do të thënë pjesëmarrja gjithë përfshirja është absolute, sepse gjyqtarët zgjidhen direkt nga populli, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Pjesëmarrja, kanë edhe ato, populli merr pjesë në vendim krahas gjyqtarit, janë të përzgjedhur në mënyrë krejt të rastësishme, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Se këtu kjo përflitet. Përzgjedhja sot kemi një sekretare të përfolur për korrupsion, sepse ajo zgjidhte paraprakisht gjyqtarët që do merrin pjesë në gjyq. Dhe që këtu ka marrë fund pavarësia dhe ka filluar korrupsion. Do vim te plagët e asaj. Flitet se do bëhet një reformë drejtësi. Përse neve kemi nisur shtrembër që në fillim. Kemi marrë copa nga Kroacia, nga Italia, nga Gjermania, nga Anglia dhe duam të bëjmë një reformë drejtësi. Kjo është një nga pikat më të rëndësishme ku ka filluar, ku është fillesa e të gjithë këtij çalimi të rëndësishëm të sistemit të drejtësisë. Në fillimet e viteve 90, kur kaluam nga një sistem në sistemin tjetër, kur kaluam nga sistemi diktatorial në Republikën Demokratike, u vu përballë politikës shqiptare një pyetje kyçe. Çfarë sistemin e të zgjidhnim? Do zgjidhnim sistemin italo-francez apo sistemin gjerman?
Dhe në fakt, ata juristët me flokët e bardha ja sugjeruan politikës dhe personaliteteve të fuqishme të politikës që të përzgjidhnin sistemin gjerman. Sepse sistemi gjerman është nga sistemet më të fuqishme ku nuk zvarriten gjyqet, ku korrupsioni është shumë i ullët, ku kontrolli mbi gjyqtarët është shumë i rrep. Në fakt, fatkeqësisht ne zgjodhëm sistemin italo-francez. Italo-francez. I cili karakteristikën ka për zgjatjen e tejskaqme të proceseve gjyqësore nga 15 vjet. Kjo është problemi akoma që ne kemi aktualisht, e kemi problem. Por ne kemi shtuar dhe atë modelin. Po ata kanë mekanizma, Briken. Ata italiani ka mekanizma aq të sakta, sa ai të gjitha dënimet që janë në 5 vjet i skarcon me ekonomi gjyqësore, duke mos me shërbimin e provës, ndërsa ne nuk kemi asnjë mekanizëm. Ne. Kjo është fatkeqësia, që ne kemi implementuar diçka nga një ky sistem, diçka nga një sistem tjetër dhe duke krijuar një Michel të pasakt që krijon shumë ambiguitet. Dhe në fakt, përpara disa vitesh ishte problemi me një gjyqtar i cili po atakohej dhe do të kalonte në proces, ishte dhe prokuroria që u përfshi dhe ishte shumë entuziast se mendoj se vërtet politika tashmë do godiste drejtsinë dhe gjyqtarë të korruptuar dhe më pyet, më thot që si të duket kjo nisëm, të duket e drejtë, të duket e vërtet që do ndryshoj sistemin. I thash të shpresojmë të mos jetë selektive, të shpresojmë mos jetë politike, shpresojmë mos jetë vetëm e çastit, e momentit. Dhe ashtu ndodhi fakti. Unë nuk po e përmend emrin. Emri qartë, kuptoj. Sepse shumë kush do ta kuptoj se për kë flas, sepse që në filles u shfry që nga kërkesat e prokurorisë u shfry çështja ndaj atij personi dhe ai vazhdon të jetë antar i KLD-s. Sot që ne flasim bashkë. Domethënë gjithçka u shfry, të gjitha akuzat kundër atij u shfryn. Ajo që ndërkombëtarët e patën si një shpresë të madhe që vërtet tashmë sistemi i drejtësisë do të futet në ato hullit e drejta, korrupsioni tashmë do të luftohet, gjyqtarët e pandershëm dhe të korruptuar do të luftohen dhe do të largohen nga sistemi. Në fakt nuk ndodhi kështu. Shikojmë që vërtet ka sporadike një luftë ndaj gjyqtarëve her pas here, goditet një këtu, mbas disa vite diçka tjetër, por nuk bëhet një reformë e thellë. Më bën një radiografi të sistemit të drejtësisë në Shqipëri sot. Cilat janë sipas Brikenës ato pikat më të errta të tij? Pikat më të errta të tij. E para njëherë unë do ta filloj njëherë. Pika më e errët është që ne ja lëm reformimin, ja lëm politikës. Politika kam ngritur një pjesë shumë të rëndësishme në shkrimin tim të fundit. A mundet që kjo politik vetë e pa reformuar të mund të reformoj sistemin e drejtësisë? Ajo vetë është tashmë në një hulli, në një ambiguitet, vetë brenda vetes. Si mundet të dëshiroj, as nuk do. Është më akuzuar, është më qartë. As nuk mundet, as nuk ka vizion. Sepse gjithmonë ligjvënësit tanë janë të inkriminuar. Ngrihet pyetja sistemi apo individi apo sistemi. Kjo është si pyetja pula vezën, veza pulën. Historikisht kjo është një pyetje filozofike që nuk ju gjend kur përgjigja. Në fakt të dyja kanë shumë rëndësi, si sistemi, si individi. Pra ti thua pika e parë është politika nuk është e aftë që ta bëj. Ja, për shembull, tani aktualisht diskutohet, ju vu gishti fajtorit në takimin e fundit, mbas takimit të fundit opozit, Rama Basha, që Rama tenton dhe është shumë i thekur që ta bëjë reformën, ndërsa Partia Demokratike nuk e dëshiron. Unë do kthehem në kohë. Sepse gjithmonë problemi i sistemit reformimit drejtësisë ngrihet gjithmonë ose një vit përpara zgjedhjeve ose disa muaj përpara. Në vitet 2008-2009, atëherë pati një dëshirë shumë të thekur të sistemit të politikës të bëjë një reformim të drejtësisë. Dhe një nga pikat kryesore ishte gjykata administrative, e cila nuk kaloi kurrë në parlament. U bë një luftë jashtëzakonshme. Dhe faktikisht çfarë të keq. Ndërhyrën dhe Amerikan, lek të jepte dhe Amerikan. Më kujtohet ishte fondi $6 milion. Nuk ishte 17.5 milion dollar e derdhur nga qeveria amerikane. Edhe mbaj mend që pati një reagim shumë të ashpër nga USAID, nga kreu, nga numri 2 i USAID-it, i cili vërtet ashtu se sot po vërtet
ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës në Shqipëri, ashtu edhe atëherë Dhe më kujtohet që Edi Rama ishte ai njeriu që e kundërshtonte. E kundërshtoi Dhe nuk e pranoi. Dhe nuk e pranoi. Çfarë të keqe kishte gjykata administrative? Çfarë është gjykata administrative? Shkurtimisht për publikun, është një gjykatë e cila lehtëson punën e gjykatës civile me çështje që kanë të bëjnë me administratën publike. Dhe që duhet zgjidhur shpejt. Që zgjidhen brenda, domethënë, e zbardhin vendimin brenda 5 ditëve. Nëse çfarë të keqe do t'i sillte kjo drejtësisë? Absolutisht ishte thjesht përdorje nga politika si kartë politike për të mos fituar pikë kundërshtari politik. Dhe nuk u kalua nga majoranca sotme opozita atëhershme. Atëherë pse janë të besueshëm që këta sot thonë të drejtën? Dashkan vërtet që ta kalojnë dhe të bëjnë reformimin e drejtësisë, duken sikur ata janë të dëshiruarit për këtë reformim, ndërsa opozita nuk dëshiron. Ishte e kundërta përpara 2008-2009. Ata që dëshironin ta bënin reformimin dhe sot e zvarrisin apo kështu konsiderojnë të paktën se çfarë do ndodhi ne nuk e dim. Që vërtet do ta pengoj demokratike, do ta... Apo thuan të treja palët që mos bëhet. Kjo tregon që në një periudhë kohore të caktuar, askush nuk ka dashur ta bëj. Dikur s'ka dashur majoranca e sotme, sot kërkon opozita që ta... Si e shikon? Do të ndodhë reforma në drejtësi apo s'do ndodhë? Reforma në drejtësi. Çfarë mua më shqetëson? Nuk është puna që gjithë problemi ngrihet, pse më duket do jetë dështuar. Sepse nuk ngrihet në themel. Problemi është akoma sot se kush do ta zgjedhë, sa është numri kartonave që do të votoj për ta zgjedhur, cila do jetë forca politike që do ta zgjedhë dhe do ta ofrojë si figurë, jo kush do jetë personaliteti. Ja për shumë, për këtë këshillin e zgjedhjeve që do të bëj këshilli që do zgjedhë dhe gjyqtarët. Këshilli prokurorëve, këshilli dhe gjyqtarëve. Këshilli i emërimit quhet. Këshilli i emërimit. Përsëri formula është 2 nga majoranca, 2 nga opozita dhe 1 nga shoqëria civile. Përsëri është politika që do jetë pjesëtare. Është një luftë supremacie midis politikës dhe drejtësisë. Kush do ta vëri në fundër njëra tjetrën? Në fakt, duket që politika kërkon supremaci mbi ligjin. Në fakt është e kundërta, duhet ligji të ketë kornizën politika të ketë kornizën e ligjit, jo ligji kornizën e politikës. Në të kundërt do prisen balancat e pushteteve. Pushteti gjyqësor do të jetë i pavarur nga pushteti politik. Cilat janë pikat tjera të errta që shikon ti? Politika të errta, nuk për shembull një nga pikat e forta që ka Gjermania, sistemi gjerman, është kontrolli i vendimeve. Në këtë pikë ne i kemi pikën më të dobët në sistemin e drejtësisë, kontrolli i vendimeve. Askush nuk kontrollon vendimet. Kemi një KLD ku ka figura shumë të përfolura për korrupsion. Kështu që si mundet ta neve do t'ja heqim presidentin, do t'ja japim ministrit drejtësisë, do rregullojmë gjë? Absolutisht nuk rregullojmë gjë. Se prapë KLD-ja pa ashtu mbet. Nëse ende politika kërkon të zgjedhë me fjet e saj, të zgjedhë personat e tij që të ketë mundësi që t'i dominojë më pas, përsëri neve nuk kemi, nëse nuk krijohet pavarësia midis politikës dhe drejtësisë, këtu ne do jemi në të njëjtën hulli siç kemi 20. Të gjithë e themi, të gjithë e konstatojmë briken, po si ndryshon kjo pavarësi, si krijohet? Shiko, sistemi unë do ta lidh gjithmonë me sistemin gjerman, se sistemi gjerman është perfekt në gati perfekt. Do të thonë korrupsionin e ka jashtëzakonisht të ulur. Çfarë ata synojnë? Së pari, synojnë integritetin e gjyqtarëve të përzgjedhur. Ata përcaktojnë 40 pika të personaliteteve që do zgjedhin në drejtësi, ku përfshihet jo vetëm ana profesionale, po edhe formimi i atij njeriu, si individ, familja, deri integriteti moral, deri mundësia e një smundje psiqike, 40 pika të përcaktuara kur ata zgjidhen. Stazhi është një pikë shumë e rëndësishme. Ne nuk e kemi të përcaktuar në ligj se si kalon gjyqtari, mund të kalojë nga shkalla e parë deri në shkallën e gjykatës lartë. Neve nuk kemi një kriter për karrierën. Për të kaluar për stazhin, ai duhet të kalojë një stazh të gjatë derisa të kalojë në majat e gjyqësorit. Në Austri, mbasi të ka mbaruar mandatin e gjykatësit në gjykatën e lartë, atëherë mund të kalojë në gjykatën kushtetuese. Këtu nuk e kemi të përcaktuar. Këtu zgjidhet direkt me 20 vjet përvojë jurist, po se kur do ta kisha të përvojë, hajta gjesh. Nuk, po pra, se çfarë arritjesh ke pasur ti. Dhe
Një nga pikat e rëndësishme është kontrolli i vendimeve. Ata kanë një kontroll të rrept të vendimeve. Atëherë si zgjidhen këto? Zbardhja online e vendimit. Zbardhja online. Çdo gjë të jetë transparente. Përse kemi 1 muaj kohë, 2 muaj kohë për zbardhjen e një vendimi? Kjo është një nga pikat më të diskutueshme dhe më të errta. E para njerë... Sepse drejtësia vonuar është drejtësia mohuar. Ke zbardhja e vendimit, shiko, në Gjermani, ata e kanë sekret profesional momentin nga marrja vendimit dhe në zbardhjen e vendimit nuk mund të dali asnjë informacion, është sekret. Këtu del rëndom, dalin juristët dhe thonë, e dinim në vendimin e gjykatës kushtetuese për shembull për në punësin civil. Atëherë u përfol haptazi sikur të ishte një normalitet, domethënë ajo që ata e kanë të shenjtë, ne kemi normalitet. Është normalitet ajo që ata e kanë ruajtjen, sepse është baza e themeli i identiteti vërtet i ruajtjes antikorrupsion. Kurse këtu është del hapur vendimi dhe ajo që është shumë e rëndësishme është që jo vetëm 3 muaj vonon zbardhja, po mund ka patur raste edhe 1 vit. Dhe në momentin që ti e vonon 1 vit, ai që ishte i dënuar ka kryer dhe një krim tjetër. Është bërë recidiv, është akoma më keq. Akoma më keq, do të thonë, ti ke hapur. Briken, mua më duket sikur gjyqtarët, sikur avukatët sekser do të kalojnë gjyqtarë, dhe sikur gjyqtarët që marrin para me anë të avukatës sekser dhe sekretarës sekser do të kalojnë avokat. Është e drejtë kjo? Sigurisht, do të thonë, një nga pikat e forta është ndëshkueshmëria. Nëse ne nuk do kemi të fort institucionin e ndëshkueshmërisë, ky fenomen do ndodh rëndom. Siç po ndodh. Si zgjidhet? Si ndëshkohet? Thelbi është kontrolli shumë e fortë. Nëse nuk do kemi një kontroll të fortë të vendimeve, ne përse do kemi këtë, po do ndodhemi jo 25 vjet, vazhdo 50 vjet, 100 vjet. Po kemi një copë Maqedoni dhe e ka bërë që ty nëse të kthehen 4 vendime nga 30 vendime që jep në muaj, ti automatikisht ke humbur 10 pikë dhe ke humbur licencën. Si gjyqtar. Po, ndërsa këtu normalisht faktikisht u menduaj që do t'i duhet një 20 vjeçar Shqipërisë që të 20-30 vjet që të ngrejë, të konsolidoj sistemin e drejtësisë. Në fakt sot juristët janë edhe më pesimistë, thonë duhen edhe një gjë. Edhe pse kemi juristë të prodhuar me shumicë. Me shumicë, por nuk ka pikërisht kjo mungesa e kontrollit dhe e përzgjedhjes ka krijuar këtë masivisht ose do të thonë në sasi jo në cilësi. Rëndësika që të jetë në cilësi, jo në sasi. Ne kemi rëndom. Kjo është problemi, do të thënë që shikohet, politika ka hyrë, ka futur thonjtë të saj dhe nuk e lëshon. Si shikon avokatin në Shqipëri? Po tentohet fuqishëm që të ketë një lloj pavarësie dhe një lloj force, faktikisht ata tentuan me qeverinë të bëjnë atë luftën tani që me shtimin e taksave, me shtimin e sigurimeve shoqërore të pagesës, tentuan që të dalin fort, të bëjnë edhe lëvizje, të dalin 3 ditë të bojkotojnë, e kanë çuar e paralizuan sistemin gjyqësor, e kanë çuar në gjykat, dhe ka shpresë që ta fitojnë. Ata kanë shpresë ta fitojnë. Ata nuk do ta çojnë, do ta çojnë deri në fund luftën. Kjo tregon që institucioni i avokatisë është konsoliduar. Dhe tha një gjë të bukur ai që doli që foli në emër të avokatisë, nëse ne nuk do dim të mbrojmë vetveten, si mund të mbrojmë të tjerët. Kështu që është e rëndësishme pikërisht një avokate si Brikiana, një avokate e re, e cila kështu, është e lehtë apo e vështirë për të futur në sistem? Thash, ajo për të mësuar si profesion nuk është e vështirë. Por është shumë e vështirë çfarë faqe ke sedra profesionale. Do me thënë, sedra profesionale çfarë nënkupton? Sidomos në këto sistemet e fuqishme, që ai nuk e ndyen fytyrën e tij përpara. Çfarëdo që t'i ofrohet, ai ruan sedrën profesionale. Nëse kemi arritur këtë pikë, ne kemi arritur që jemi shkëputur disi nga gjithë korrupsioni. Gjë që në Shqipëri ende është e mangët. Sedra profesionale është shumë e rëndësishme. Çfarë tjetër, për shembull, ne kemi problemin që në themel, që në shkollë. Pse në kohën e Zogut
ekzistonin këta profesionistë me sede profesionale, vërtet ekzistonin. Deri në vitet 70-ata, Koço Dilua, një Stavri Qeqo, një grup i madh avokat. Nuk merrnin çdo lloj çështje nëse nuk ishin të bindur që kishte të drejtë. Në të kundërt ata për një thes para nuk e pranonin fare çështjen. Nuk bënin kompromis me... Nuk bënin kompromis me sedën e tyre dhe me profesionalizmin. Ishte një avokat i zoti i tha gjyqtarit sa qënë ke lodhur i tha për të bërë këtë vendim kaq jo profesional dhe kaq jashtëligjor. Qënë ke lodhur jashtëzakonisht shumë, sa mund të paske derdhur, sepse gjyqtari kishte dhënë një vendim komplet jashtë ligjit, po duhet mund sepse që të dalësh jashtë ligjit, duhet të bësh një arsyetim vërtet shumë makiaveliste, që të arrish në të bindësh tjetrin që vërtet ai s'ka të drejtë, po e ka gabim. Dhe çfarë ishte një nga thelbet në kohën e Zogut. Juristët ishin të shkolluar në shkolla perëndimore. Shumë vërtet. Sot shkolla shqiptare në themën është e korruptuar, që në filles, që në shkollën, që në bankën e parë, ai mëson që mësues do t'i japi rishfetin që të marrë notën. Derisa shkon në shkollën e lartë, që të marrë atë notën që i duhet për të marrë magjistraturën e gjitha këto të mirat me radhë, ai duhet të paguaj në dorë. Që këtu është ndyrë krejt sistemi në zinxhir. Dhe imagjinoni tani se çfarë ndodh, më vonë me këtë njeri, se çfarë sedre mund të ketë ky njeri që është bruajtur me korrupsionin, që në themelet e tij. Ky është një nga pikat e rëndësishme. Çfarë ka tjetër që nuk ecën në këtë sistem gjyqësor shqiptar, të cilën ne mundohemi ta korrigjojmë, e prekin, mirë, por nuk e themi do. Unë mendoj që përsëri është nuk duan. Nuk duan ta. Pra të treja forcat politike që kanë dorë, që kanë votën, që kanë numrin e nevojshëm, nuk duan që kjo të bëjë. Nuk duan. Tremben sepse ata do jenë viktim apo do jenë njerëzit që kjo reformë drejtësi i penalizon ata, apo nuk duan sepse nuk marrin pjesën që u takon. Duan ambiguitet. Kur ja thash këtij të huajt, ishte personaliteti huaj që çfarë ndodh, i thashë kanë ligje të pasakta, të përcaktuara keq, që ti nuk i referohesh në momentin që ti nuk i referohesh dot sakt një ligji, krijohet ambiguitet. Edhe di çfarë më tha i huaj, tha ju intereson ky ambiguitet. Duan ujku e ka kapur tamam si çikën e shqiptarit. Ujku mjegull do. Dhe në këtë mjegull ata mund të ecin, mund notojnë lirshëm në atë pandëshkueshmërinë e tyre, sepse nuk duan të jenë të ndëshkueshëm. Po përse kanë të gjithë me sistemin e drejtësisë? Shqyrtohet një çështje e bashkisë, del kryetari i bashkisë dhe bën protestë në bashki. Merret një vendim për një drejtor policie, del kryeministri, del ministri i brendshëm. Ore ka çuditëra. Jo vetëm parlament, jo vetëm ashtu, po neve në çdo hall të institucionit shtetërore ne kemi një sulm ndaj drejtësisë. Edhe atëherë kur ajo është e brisht. Jo, është shumë e bukur se kur duan që të thonë ta marrin teknicienët. Ne po e nxjerrim nga vetvetja, le ta marrin teknicienët. Dhe në momentin që teknicienët e marrin dhe japin një vlerësim, jo, nuk bëjnë teknicienët, duhet politike. Dhe në kalimin e topit nga teknicienët në politik, nga politikë në teknicien, atëherë krijohet përsëri ky ambiguitet dhe gjithmonë ti lihet faji tjetrit. Në momentin që ti je në pushtet, kërkon në thonjza ta bësh dhe po nuk e bën. Për shembull, është shumë interesante nëse deri pak përpara kishte fituar pik Partia Demokratike dhe ju la mundësia që të ndryshoheshin disa gjëra. Për shembull thash, nga 2/3 në 3/5, nuk u zion 3/5 po 2/3. Po dhe ajo 2/3 që Edi Rama është që të fitojë një njeri me 0 pastaj. Sepse ata kanë bërë listën me të përzgjedhur dhe ata të përzgjedhur kur nuk ke kandidat që ai ta bllokon 2-3 herë. Edi Rama herën e tretë zgjidhet ai që është në listë me asnjë vot. Në momentin pastaj kur më vonë pastaj ju vu gishti Partisë Demokratike që Partia Demokratike duket sikur ajo do ta pengojë. Në fakt nuk është të dyja palët në rokat, nuk u intereson dhe ja lën topin njëra tjetrës. Por rëndësishme është kjo. Një deklaratë shumë e bukur e Oert Bylukbashit në parlamentje që tha, ju lutem mos votoni për një gjë që nuk e keni haberin fare. Sepse vërtet
janë probleme kaq teknike, sa që unë dëgjoj shpesh për media që flasin analistë, apo nuk e dhe nuk flasin juristët. Nuk flasin juristët. Nuk flasin ata që e njohin në detaj. Që e njohin në detaj këtë çështje, dhe kjo krijon paqartësi ke publikut, çfarë po ndodh. Nuk e kuptojnë fare kur publiku e di sikur do të shohë jeta apo mirator reforma nesër. Ka akoma më keqër. Ulesh në kafe, ulesh kudo, është krijuar një imazh. Don vetë blen atë bravon e pjeshkës në supermarket, ajo të thotë do miratorët e forma sot, ora e pyes, çfarë do ndryshojë nesër se po miratorët sot? Vetë në kafe e njëjta gjë. Si e shpjegon këtë ti? Sepse njerëzit si duket akoma besojnë. Këtu përfiton politika, që përfitojnë tek besueshmëria e publikut. Dhe ndërkohë, ashtu siç duan ta përdorin këtë publik, nuk e përdorin siç duhet. Ata po të dëshironin ta përdorin siç duhet publikun, do vendosin referendumet. Ata kanë minimizuar referendumin. Zvicra e ka pjesë të ditë, e ka pjesë të jetë saj. Për çdo vendim, sado të thesa që dikush kishte shprehur, ama s'guzojmë të mendojmë një gjë se menjëherë do kalojnë në referendum. Po shumë e rëndësishme pjesëmarrja gjithëpërfshirëse është baza, thelbi i demokracisë. Rotacioni. Rotacioni është një nga thelbet. Unë e ka përmendur shpesh në shkrimet e mia antikitetin. Në antikitet dy kanë qenë thelbet. Rotacioni dhe shorti. Në fakt ata quhen demokratike jo vetëm zgjedhjet me votë. Tamam demokratike quhen shortin. Një njeri krejt i rastësishëm që zgjidhej. Ai është më i pavarur në sistemin e drejtësisë. Ama ai liej vetëm një vit dhe kishte një kontroll të jashtëzakonshëm për gjatë punës së tij. Edhe mbasi ai kishte lëshuar mandatin, ai i jepte llogari një për një se çfarë kishte bërë për gjatë punës së tij një vjeçare. Unë të falenderoj që të kisha në studio. E falenderoj edhe unë. Të nderuar televizionistë, ne ishim në studio me avokatën e nderuar Brikena Bogdo, me këtë gazetare, studiuse, me këtë njerëz që e thot fjalën e saj nëpër media, shumë qartë, që është futur në sistemin e drejtësisë, por që ditë japi dhe mendime shumë të çmuara mbas një studimi të gjatë që ka bërë kësaj reforme në drejtësi dhe pikpyetjeve të saj. Faleminderit për vëmendjen dhe rrugtimin të këndshëm. Ju falenderoj.